Kreu i qeverisë së Kosovës Albin Kurti reagoi mbi draft statutin për asociacionin që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ja prezantoi pak ditë më parë presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Kurti u shpreh me ironi duke thënë se është më mirë që Rama këtë draft ja propozoi Aleksandar Vučićit në takimin e ardhshëm të Open Balkan për shqiptarët në Preshev dhe Bujanoc. Unë nuk kam dyshim që kryeministri i Republikës Shqipërisë zotëri Edi Rama beson që propozimi i ti i draft statutit është i mirë dhe duke qenë kështu atëherë krej çfarë unë propozoj është që kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare t'ja prezentoj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić më së largu në takimin e radhës të Balkanit të hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegjë dhe Bujanos. Pra, pa dyshim që kryeministri Rama beson që kjo është një model i duhur, model i mirë, atëherë do të duhej që këtë t'ja bënte si propozim presidentit të Serbisë për shqiptarët në Preshev, Medvegjë dhe Bujanos, aq më tepër që neni 8.1 e Kushtetutës Republikës Shqipërisë thotë që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufive të saj. Pra propozimi im është që duke besuar në atë që beson kryeministri Edi Rama që modeli i tij është i mirë dhe i duhur, në vend se t'i propozohet për serbët në Kosovë në Parisin Berlin, t'ia propozoj Beogradit për shqiptarët në Serbi. Kurti bëri të ditur se këtë të martë u takua me ambasadorët e Kuintit të cilëve ju prezantoi propozimin e tij për uljen e tensioneve në veri të Kosovës. Ai theksoi se këtë propozim e ndau paraprakisht me kryediplomatin europian Josep Borrell. Me zotin Borrell, dje dhe me vendet mike e partnerit Kuintit sot, kanë shprehur përkushtimin dhe angazhimin e plot të qeverisë për depërshkallëzimin e situatës në komunat në veri të Kosovës dhe për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Pra, deeskalim dhe normalizim. Kurti bëri të ditur se propozimi që u ka dorëzuar partnerëve përmban 5 pika mes të cilave largimi i grupeve kriminale nga veriu i Kosovës, sundimi i ligjit në 4 komunat në veri, policia e Kosovës, NATO dhe EULEX të garantojnë një ambient të sigurt dhe pa rreziqe për të gjithë e të tjerë.